Dikur qirente ishin si burimi dritës, ndërsa sot, veç se për momente të veçanta, këta përdoren edhe për një ambient të transformuar në mënyrën më të mrekullueshme brenda shtëpisë. Vitët e fundit prodhimi i tyre në masë të madhe është transferuar edhe në punëtori, po brenda shtëpive, duke u bërë kështu edhe një hobi krijues. Bërjen e qirimve dekorativ si pasion e ka zgjedhur edhe krenare a bazi Maloku, që fal teknologjisë së thjeshtë të prodhimit të tyre e materialeve të punës dhe dosës së kreativitetit, ja del të krijojë qirin me aromë të lloj-llojshme. Ideja më së pari ka qenë që mi ble disa dekore për shpe, edhe në formë, disa forma qirinve, tani duke po, këm po që ka shumë loje, mirë po kështu të ekspozume në ndonjë dyqan ose diçka nuk është që ka pas shumë. Edhe ty po forma në internet, ty po loje, unë ka linë si ide që mi anis me provu mas pari për vete. Po nuk e kum ditë si funksionon, apo dalë mirë. Format e para, në dashtë atë mëna me të regu, ka qenë që kjo. Që kjo ka qenë forma e po që e kumë bu, edhe si që po shijet, nuk është që ka dalë, ashtu shumë e minë, ashtu e preshme si që do të me funksionu, po nuk është që kumë hek dorë. Motivi mbi kënaqësinë e krijimit të artit në Qirin janë ata që zgjedhin dorën e saj për dhurat a ambient të shtëpisë, qofshin në Kosovë apo edhe jashtë kufive. Porosit e para ka qenë për një dekor, për dekor për shpe, edhe frika ja ma e madhe ka qenë që kur ta dërgoj porosin, api pëlqen, se këto jënë pak të ndishme, më nën mu dëmtu, më nën gjatë rrugës, më nën vetëm të uprek, mu dëmtu. Edhe frika ja ma e madhe ka qenë që a ka me mëri ashtu që shë kumpunuone edhe të kliente. Pastaj, të bu kërkesa, të dërgu, të folë klientat, fjallë të mira, të më thonë, ma kanë rritë haloma shumë atë për pasionin që me vazhdu haloma të i. Detajet për të formave e dimensionit si pikturimi qirimve është njën nga ato që e bëjmë punën më të veçantë krenarës, vend zë edhe për kujdesja finale, paketimi. E kena këto kutijat e vogla. Këto kutijat e vogla zakonisht janë për këto lulat. Puna që me këto fjongët, mos mu dëmtu. Edhe ta mën një dhurat e vogël e mirë. Na punojmë edhe sete. E setët i vendosim të këto kutija pak ma e madhe. Tash kove të fundit, jëm të rumare dhe me një loj tjetër të paketimit, që është paketimi pak ma i bukur për sy. Zakonisht të i marim ma shumë për dasma. Ndërsa procesi krijimit të tyre me dyll blete e parafin, do dhe kohën e vetë prej një dite. Londën e pare përpunoj është një pajisja banjo ujore. Jo kontakti drejt për drejt i landës parë me, për shembull, me nxehtësi. Edhe aty te, kur e përpunoj landën e parë, varësisht mbas kërkesave të klientëve, i kena edhe ngjyrat, kena edhe kështu ngjyra që janë si plën, edhe ngjyra këto. Puna që e ka një farë metode që ngjyra duhet më konë ekstra speciale për qëllim. Ndonë se Kosova nuk ja ofron edhe shumë hapësirën mbi produktet, krenarja në synimet e saj i lë vend ateljes mbi krijimin e përpunimin e qirimve dekorues.